Çmendet moti në pranverë, kokra e breshrit sa një top bejsbolli, dëmtohen rënd shtëpi e makina. Një suhi, shiu e shoqëruar me errat forta dhe breshër, ka goditur zonën e Floridas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo që ka trembur banorët ka qenë madhësia e kokrës së breshrit, e cila ishte sa një top bejsbolli. Mediat ndërkombëtare kanë publikuar pamjet e breshërit si pasojë të cilit u dëmtuan rënd banesa e automjete. Suhia fort ka goditur juglindjen e Shtetet e Bashkuara të Amerikës në muajt e fundit, ndërsa 9 persona kanë humbur jetën.